A jeni mirë? A hala çun këtë vakta? Pasha Zoti që qa po e thom. Çka ndodhë në familje teme, as në Palestinë nuk ndodhë, se për Irak mos po bëj llaf. Prom qyshin a konë rat, veç kur u çu Roza tha, çu se po bina. Thash: "Roza, a po çoma po bina?" Tha: "Çu se po shtrojna me ra." Nejse, tha Roza, kur qysh po bjen ti, thash unë, zakonisht bim bark ose kanë herë në shpinë. Ja be, kam fjalën, tha, kush me këm po bjen? Thash unë me Gencën një, thash se pe prish ajrin. Kur ka këty Genci për që ati pa muzik, tha, ajrin e prisha Beliqi, thash, Genca pas ke lexua? Nejse i na ra, i tha vëlla tam qel mu pike dhe ujë. Tha vëlla që tam qel, thash, tu i pjollë, ti thët Genci ma bjen dhe ujë. I tha, Genci tha, ani, ma ka pru ujnë, e kum pi, thash, Genci më falë vëllai se s'më pas ka pi ujë, po më pas ka pi kama. Nejse që të t'ja kemi fut me keshe, keshe, kesh, na kish panxon gjumi. Hop, kur të më ka dalë të nesrit gjumi në 6 në mëngjes, isha pa një e gjumë, kur i këqyra, këtë ishin pa e flajt, ishin pa qaraveshtë që jim flajt të kesh, apo din? Isha pa një gjumë, me ras mu bike. Se isha pa një gjumë, mu qus, mu qej, keq ka me bo, ka me maru, atje ora të kum orë orën të kum bo 12, kum piskit madhe, qënu! Si në quhet, të kum ofë shqisën e rrymës, të kum dhjesë që të, kur je quë krejtë në kom, për haj Bajrami, për haj Bajrami, për haj Bajrami, për haj Bajrami. Genci për shtu, tha, mëre s'është Bajrami sot, krejt familja i naranishtë një zëri, tha, u po një me, përveç Vjollcës, ajo në sëllë këndim, më pak zonin me thollë, u po një me, Vjollca. Jem vesh, vesh nalë se poshtë isha pa kon veshën, qashtu jem ra. Jem dal na bërë, kur po dal na bërë, çka me po ish pa mush a borri puthra. I kish para a borri xhuga. U krujshin a dy trupa të mollës aty, një trup i mollës e krujt të koknena. Di ke fora që kështu. A një trup i kumllës për që atjehi me dërrama, a krujt kek bashkë këty mrapa. Bashkë për mjetin këty, këm bo nervoz, jem hinë mrena, thash, kap një dilni shpejt me marr uje, tha punë këtë thash ti kara a borri xhuga, Kër na dal krejt veç kur nxi havoja, thash, a foli kush na i llaf të ronë që nxi havoja? Tha Genci, jo bre, tha, po internet e ka dhonë që sot koshi, aha, sane, vëlla jam qelë, tha, nuk është që ke zhuk, tha, që kjo është më asil. Thash, ti e ke kry mjekësina, tha, je veç ja futa që ashtu, e gjivjoll, tha, tha, je, tha, që kjo garant është Alia Qanit. Kër ka kësi roza për që tha, që kjo është ka që uri. Kish pa qu uri para ndë, kish bo a borrin birën birë. Thash, po, zotin uri, thash, e ka bo birën birë, a borrin ka qu, është ashtu si bunkerat atje të verhoqës. Thash, a, si ka ro men ma ti mo me him birë. Veç kur ka dalë djali uri, tha, a kush thiri birë? E të këm ka kërë, a, thash, në zonë, sa kur ka hijen birë. Më ka ro men këta të mësh mi theshin do të me dhez një cigare e timin me shtin birë për me dalë uri. E këm marrë cigaren, e këm dhez bileksi matrana, e të jem shku të bira. Kër ka dalë që i ka urit, a je normal dhe se këna lo perdet. Bre, pis, bre, gjithë të mbate, kum që kroj. Ka hi e bira, jo, u qovan komë, bona nervoz. Qa me bo, qa me maru, qa me bo, qa me maru, qa me bo, qa me maru, kur të më karo men, thash, hajta marri një kafe. E marri një kafe, e kum pi kafen, Kërëm ka ra men, të kum shua, këto që nem shkua kum marr shllapin zorën. Hop, drejtë të qeshmja, e kum shtin qeshme, të kum shku qeshmen, të kum kap, thash garant që tash ata menojnë që ka vërshime e t'ja fusin tikën në Hungari. Të kum shtin jam bje shllapin, veç kur ka dal gruja uri që atje të lojt e pe. O, tha zemra të knu. Po s'kena ujë që 3 muj do më në ra zhuga. Po ti hëngsh me lukë dukatit pish sup, ishalla jo rabi. Kem afrua nga që të te gruja urit, ja kom qitë dorën, thash, dheze cigare, dheze, thash, ti e martu me për kënë, tha për kaprull, tha, për urin, normal. I na ullë që të me grun e urit, a dha hile, thash, bashkë pas qef ati me najt me grun e urit. Tha, po edhe na njerëz jena pse mos me najt, apo din, tha, na krejt se ju jena, tha, veç që jetojna në tokë se ari ma i pastër. Thash, me t'vetë Allah hile diçka, ja heka dorën se pari dhe gruja huj. Thash, me t'vetë diçka, thash, kështu e pasunia kene, kja nisi, një zot hull keshi, he, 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 he. Tha, po që nuk kena pasunia, i pasunia ma modhe në tokë. Bile tha, këta politikaj të ju shumë shpesh vinë këtu me morë pasuni. A, na taj kum qelë cyt, më kishin hyp kej familja për mi, jo aslan qu se po foljerëm, jo aslan qu se po foljerëm, jo që është çka o bo. Roza tha, pa të kom thonë mos pi kafe, se të ka thonë mjeku si pi kafe të bjet legë. A je puna e grus të urit të shkon krejt jerëm e t'jem ba nervoz. Thash ranis nuk e qëtë, thash qitë në gishtin qëtë e kanë qitë, thash me në ka ide qysh me nzonë urin, e kena qitë e mene, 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 kur jenë orë dhe musafir, thash, ranis të jeni, thash menoj e ide, kur ka thonë ai musafir, tha e menova, thash unë, unë e tha menoj që produkte të kësë, pa rebre kush për drejt për produkte, po menoj qysh me nzonë ua, më falë. E kena qitë gishtin të e mene, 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 kur tha Genci, e gjeta, të kena kap Genci si në futbol, kur e gol, naltu, u, Genci, Genci, Genci. Thash fol Genci, këna shumë tokë, tha unë e menoj që Chelsea vjen këtë javë dysh. Tash kesh të menue, me kape, me shutue, me gju, mi Sllovenit sportit, më dhëm kësa peti jo, një Genci, fshile pre thash gojen, na ta, të menu, të menu, të menu, veç kur t'je mërzue, bam, se më ka ra një ide në krye. E më çu në konë, thash, ideja, ku marrë zmallus, në çdo birë ka një zmallus. Përveç një bire vogël, thash, fëmija flajtën turit, a pëtin, i mora do zmallus të kjerë, kështë ma të vogël, E t'ja marrë që të, sa ta vesh me muzikë, dalin, e t'ja kum fut muzikë. Bam!